Deti i qetë dhe vija e konsiderueshme ranore vazhdojnë ta bëjnë plazhin e vjetër një nga destinacionet më të frekuentuara gjatë sezonit veror. Ditët e fundit ky plazh ka regjistruar një numër të lartë pushuesish, mes të cilëve nuk mungojnë as turistët e huaj. Duke e vlerësuar si një plazh familjar dhe me çmime të përballueshme si pushuesit vendas, ashtu edhe ata të huaj shprehen se plazhi i vjetër mbetet zgjedhja e tyre për pushimet verore. Për banorët vendas, ky plazh ka qenë prej vitesh destinacioni i preferuar. Megjithatë, edhe pse e vlerësojnë pozitivisht hapësirën dhe kushtet që ofron, pushuesit kërkojnë më shumë vëmendje nga pushteti vendor për sa i përket pastërtisë së plazhit. Plazhi i vjetër është plazhi për ne fshatarë. Vim këtu edhe është i lirë dhe gjitha çadrat gjitha të lira, kështu që. Sa kushton një çadër me shezllon? Një çadër me shezllon është 400 lekë të re, 4000 lekë të vjetra. Po kushtet si janë? Kushtet janë mira, normale, deti pastër këto, një pastër këtu bashkia i ka pastruar, i ka bërë. Ju vini këtu për shkak të kushtet të çmimit apo të çmimit, kushtet edhe moshatar, po sa që s'kemi të ikur tutje. Deti i cekët me rër është i mirë për fëmijët. Megjithatë ajo që po shkojnë mungojnë këto barierat e vendosura në det, sinjalistike. Po s'ka se këtu për shembull s'ka të hotele si kanë bërë. Ata që kanë bërë, i kanë vendosur. Vlonjata. Pse plazhin e vjetër? Pse zgjidhni plazhin e vjetër? E kam afër. Vinë në këmbë. Çmimet si janë? Po nëna, një kafe që pim. Si është? Shumë i qetë. Lozut. Duhet pastërti. si vlonjate këtu e keni bërë gjithmonë plazhin apo? Që fëmijë këtu pasaj kur vajta që u bën 18 te plazhi i ri. Rinia la shëndeja. Jeni rikthyer prapë këtu? Si të duket këtë vit, ka lëvizje? Po ka goxha. Jetoj në Gjermani. Jetoni në Gjermani, prej sa vitesh jetoni në Gjermani? 40 vite. Keni ardhur në Vlorë? Po. Sa ditë keni, si po e kaloni? Unë jam vlornjate. Ëhë. Kemi bli apartamentin, për mrekulli, shumë mirë. Vetëm një gjë është pak probleme. Cili? Pak është edhe ma pastër. Meqense si vjetë shumë ma pastër. Duhet të ketë më shumë durje. Duhet të ketë më shumë kujdes dhe e kam, po nuk e di a mundem me fol para kamerës. Se unë prej apartamentit tem i shoh këto krete me kontrollu plazhin. E këta punëtorët, këta porin, s'u punojnë. Janë të angazhuar të punëtorë. E ata qëndrojnë atje luajnë me porta. Duhet të vazhdojnë të punojnë më shpejt, 2 orë, 3 orë, ata po bëjnë kohën e pushimit, kohën e punës, apo kupton? E kështu s'po kërkon botë. Vini çdo vit këtu zoj? Si ju duhet nga viti në vit, ka ndryshime çmimet, ka rritur apo çfarë? Jo, çmimet janë pa nesër, gjithmonë krejt botën është njëjtë, domethënë investicionet këtë fare inflacioni, apo kupton? Po mirë. Turët e plazhit si janë çmimet? Normale, s'mon manku, po edhe çaj çlet nuk është lirë, se Shqipëria nuk është vend i lirë, mos sikur ka qenë përpara. Mirë. You are from? From Belgium, From Belgium. yeah, And you are here for all day? for 1 week holiday. Jam nga Belgjika dhe zgjedh vendin tuaj për herë të dytë. Në fakt herën e parë qëndrova vetëm një ditë, ndërsa tashmë jam një javë. Plazhi këtu më pëlqen, është i qetë dhe nuk ka shumë rëmuj. Ajo që dua të them është të ketë më shumë pastërti në këtë plazh, se vendi është i bukur. Ndërsa për qytetin mund të them se shumë gjëra më kanë impresionuar. Është një përvojë fantastike kjo. You're coming. The second time, isn't it? Second time. We were in Montenegro 2 years ago. We visit Albania just 1 day, just a short, and it would be You are come back now. forward. I'm also from Belgium. I'm married to this lady. Edhe unë në fakt jam nga Belgjika. Hera e parë që erdha në Shqipëri qëndrova në Shkodër në veri të Shqipërisë. Vlora është e bukur dhe do ta shijoj këtë javë që do qëndroj këtu. Këtë plazh e kemi zgjedhur për qetësinë, por duhet të ketë më shumë kujdes edhe për pastërtinë e tij. Kjo duket pothuajse në gjithë të vijën e këtij plazhi. Megjithatë, më pëlqen qetësia që kam gjetur. Work to be done on the cleaning sometimes. So we try to do that. Just a moment. You are from? From Ukraine. From Ukraine.
Unë jam nga Ukraina dhe jam për pushime këtu për rreth 20 ditë. Jemi një grup shoqësh. Zgjodhëm Shqipërinë dhe ja ku jemi. Plazhi është i qetë, deti i cekët, në përgjithësi jemi mirë. Plazhi i vjetër ka qenë ndër vite një plazh familjar për vetë hapësirën që ofron. Edhe këtë vit nuk mungojnë pushuesit, mes tyre edhe turistë huaj, të cilët kanë zgjedhur ta kalojnë sezonin veron në këtë zonë.